Linda, të përshëndes. Përshëndetje Elisa, vazhdojmë të jemi në Zveçan dhe vazhdojmë të shikojmë protestuesit që nuk duke që e kanë dërmën të largohen. Ndërko, këfori vazhdon të jetë aty, kordoni këforit dhe si duket negociata deri tani nuk kanë prodhuar gjë të re, nuk janë larguar protestuesit, ndërko që policia e Kosovës është brenda ndërtesës së komunës. Vetëm këfori është përballë protestuesve, është njësia polake me komandant amerikan. Mesa duket pritet një urdhër në çdo kohë dhe në çdo moment se kur do të ndërhyjë këfori, ndërko që serbët lokal këtu e kanë bërë të qartë që nuk kanë ndërmend. Kam në lidhje të drejt për drejt Linda Karadakun, ku si kurse edhe kuptohet, hera herës ka probleme lidhje Skype me internetin atje. Me gjitha të, Linda ka raportuar edhe më herët në edicionet e shkuara në ABC News gjatë ditës së sotme, ku ka qenë pozicionuar në Zveçan, aty ka pasur disa tensione të pikërisht të protestuesve serb me policinë, për që të cilat janë dalur në përmjet gazit lotësjellës, së paku nga burimet e deri tanishme, apo jo Linda? Mirë, sa po ta kem Linda Karadakun sërish për të kuptuar më tepër informacione se si është aktualisht nëse ka tensione në këto momente që flasim, pasi dihet prej disa ditësh që serbët po protestojnë, kanë bllokuar pra hyrjen e komunës, sikurse në fakt është pralajmëruar që në kryetherës me zgjedhjen e katër kryetarëve të komunave me shumicë serbe se do të ishte i vështirë, le të themi qeverisja e tyre në këto katër komuna. Linda, si paraqitet situata aktualisht pasi patëm një lloj ndërprerje të shkurtër? Jemi në fakt në këtu interneti ka shumë problem, edhe linjat e Kosovës edhe të Serbisë, asnjëra nuk funksionon si duhet. Duket si ato zonat e harruara. Ndërkohë këtu protesta vazhdon. Pra, serbët nuk janë tërhequr, ndërkohë që përballë tyre është vetëm kordoni i këforit. Policia e Kosovës është brenda ndërtesës së komunës. Ka pasur disa negociata midis këforit dhe krerve të listës serbe që janë në ballë të protestës, por si duket ende nuk ka asnjë rezultat. Pritet në çdo kohë dhe në çdo moment që të shohim ndërhyrjen e këforit për të shpërndar protestuesit. Nëse nuk do të ketë ndërkohë në një vendim politik të listës serbe për të tërhequr. Ndërkohë, nga informacionet tona në Prishtinë, në takimin e ambasadorit amerikan Jeff Huvenier me krerët e rinj të komunave të Veriut, kanë marrë pjesë vetëm dy krerët e komunave nga Partia Demokratike e Kosovës. Pra, vetëm Ilir Peci dhe Izmir Zeqiri, njëri i Zveçanit dhe tjetri i Zubin Potokut. Dy kryetarët e zgjedhur nga vetëvendosje, Erden Atiç i Mitrovicës së Veriut dhe Lulzim Hetemi i Leposavicit, nuk kanë marrë pjesë në takimin me ambasadorin Huvenier. Ka zgjatur një orë 15 minuta ky takim dhe kërkesa amerikane ka qenë ultimative që kryetarët e rinj të komunave, krerët e rinj të mos hynë në ndërtesat e komunave. Pra të mos ndodh ajo që ndodhi të premten. Ndërkohë që ambasadori amerikan pas takimit me dy krerët e komunave nga katër që janë gjithsej, ka pasur një takim me presidenten Vjosa Osmani, në të cilin sipas burimeve tona që është shërbimi sekret i Kosovës. Ende nuk kemi prononcime, se as nga presidentja në fakt dhe as nga ambasadori Huvenier, ndërkohë që duke pasur parasysh që dy krerët e komunave që kanë marrë pjesë në takime Huvenier janë nga Partia Demokratike e Kosovës, do të pritet të shihet se cili do tjetë edhe qëndrimi i PDK-s. Për shtypja jonë nga këtu është që duke që ka gjithmonë e më pak në limite komunikim midis lëvizjes vetëvendosje, qeveris, kryeministit Albin Kurti me përfaqësuesit e lartë ndërkombëtar këtu. Me sa duket tani është një mënyrë të bërit politik, le të themi, që po shihet që të punohet me partitë e tjera, siç është rasti për shembull me Partinë Demokratike dhe me dy të zgjedhurit e saj në dy nga komunat veriore. Në Zveçan sot sigurisht që nuk ka qenë i zgjedhuri Ilir Peci dhe do të shikojmë se cili do të jetë vendimi përfundimtar. Ndërkohë këtu ku ne jemi, presim në çdo moment që të shikojmë nëse këfori do të shpërndaj protestuesit, duke përdorur të gjitha mjetet që
përdoren për të shpërndar protestuesit, apo të të kemi ndonjë vendim politik të listës serbe që ata të shpërndahen pajisisht. Për momentin nuk ka ndonjë shenjë që e kanë ndërmend të shpërndahen. Rikujtoj gjithashtu, rikujtoj gjithashtu Elis që këtu protestuesit nuk janë vetëm nga Zveçani, kanë ardhur edhe nga Mitrovica e Veriut, edhe nga zona të tjera të Veriut. Pra është, si me thënë, Zveçani është bërë qendra e reagimit të serbëve të Veriut. Linda, nuk e di nëse e ke si informacion, a ka pasur një motivacion të deklaruar qoftë publikisht përmjet rrjeteve sociale dhe jo vetëm të dy kryetarëve të zgjedhur, le të themi, të komunave me shumicë serbe, por nga radhët e vetvendosjes që nuk kanë qenë në takim me ambasadorin amerikan në Kosovë, zotin Hovenjer? Me sa dim deri tani nuk ka, është heshtje nga ana e vetvendosjes. Jemi përpjekur të kontaktojmë edhe me dy kryetarët nga Partia Demokratike, të cilët kanë qenë në takim. Unë jam përpjekur të telefonoj Izmir Zeqirin, që është kryetari i ri i Zubim Potokut, dhe nuk ka pasur mundësi. Telefonat e tyre, të paktën deri para se ne të fillonim të transmetim, kanë qenë të mbyllura. Duket që çfarë do vendimi që do të merret pa pas shumë vizibilitet publik, sepse kjo në fakt më shumë do të bënte dëm se sa do të zgjidhte gjë. Kështu që jemi në situatën që ne do të sigurisht do të vazhdojmë të përpiqemi që të lidhemi të paktën me ata të dy që kanë qenë në takim, edhe për ta konfirmuar këtë kërkesë ultimative amerikane që ata të mos shkojnë në ndërtesat e komunave, në zyrat, në ndërtesat e komunave. Pavarësisht se kushtetuta nuk ja lejon këtë gjë, por situata faktike në teren është totalisht tjetër gjë. Është totalisht tjetër gjë. E kuptoj, Linda Karadaku. Në fakt, nëse edhe diçka që është me rëndësi, Elis, edhe diçka që është me rëndësi, nga burimet tona dim që ambasadori amerikan në takim e ka bërë shumë të qartë që ata janë thellësisht, fjalë për fjalë, të shqetësuar, shumë të shqetësuar për situatën, e cila me sa duket është në prag shpërthimi, nëse vazhdon kështu. Pra, nëse nuk do të kemi një tërheqje të vendimit të qeverisë së Kosovës. Linda Karadaku, falenderoj shumë për raportimin e kryer, sigurisht që në edicionet e tjera, por edhe nëse ka diçka, të lutem ta kërkosh linjën për të pasqyruar gjithçka ndodh me detaje aty ku ti je, por edhe në tre komunat e tjera me shumicë serbe. Falenderoj.